Thot, ne në këto kohëra marim abdes në banjo, dhe për çdo gjymtyrë të abdesit bëhet një dua e caktuar. Po tani jemi në banjo dhe si bëjmë këto dua, i bie që këto dua që bëhen për gjymtyrë të abdesit të zhduken. Kuptove? Themi e para gjë e keni spytin nga bim. Nuk ekziston dua për çdo gjymtyrë kur lahet abdesi. Nuk ekziston, edhe pse mund të jetë nëpër libra, s'ka argument. Kështu që në abdes themi vetëm bismillah me mendje, nëse jemi në banjo, dhe kur dalim nga banjo themi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawabin wa ij'alni min at-tahirin. Dhe themi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. To janë transmetimet. S'ka dhikr tjetër abdesi. S'ka dhikr kur lan fytyrën o Zot, ma jep, ma mush me fytyrën time me dritë ditën e kiametit. Kur la duart o Zot, ma jep librin dorën e djathtë. Kur la dorën e majtë o Zot, mos ma jep librin dorën e majtë. Kur fërko kokën o Zot, ku diun. Kur la veshët, s'ka argument, nuk ka argument. Është e bukur shumë, po s'ka argument. Shumë e bukur, shumë interesante, po problemi i saj vetëm është se i mungon argumentit.